një bashkëpunim i artistësh shqiptar dhe amerikan. Kjo në kuadër të projektit në shërbim të hapësirave publike, i realizuar nga Ministria e Mbrojtjes në bashkëpunim me Bashkinë e Shkodrës dhe Universitetin Penn State të Shteteve të Bashkuara. Në pranit të kryetares së kuvendit Josefina Topalli, Ministri të Mbrojtjes Arben Imami dhe autoriteteve lokale, u zhvillua ceremonia inaugurimit të disa veprave të artit të punuara në kuadër të këtij projekti. Po mendoni mirë që po shkatërrojmë. Pa do të jemi taft, tregojmë që forcat tona të armatosura të mund të ndërtojnë mbi shkatërrimin. A mundet që mbi predhat e luftës tot të krijohen lulet e dritës dhe pavioni që nuk i dinim se si do të ishin, i dashurisë për një kohë paqe, për një kohë lirie. Nëse vepra ka vlerë, edhe kur është bashkohore, ajo që ndronë në mënyrë të mrekullueshme një mjedis të mirë, ku ka shtresa kulturore, dhe ky qytet ka shtresa mijëvjeçare kulturore. Kryetarja e kuvendit Josefina Topalli e vlerësoi këtë dhuratë të Ministrisë së Mbrojtjes për një qytet si Shkodra, që artin e ka në gjenezën e tij. Ka lind për të bërë art. Ai qytet jeton për artin. Ai qytet ka lind artin. Ai qytet ka xhier njerëz më të mëdhej të muzikës, të kulturës, të sportit, të shkrimit, të romanit, të historisë, luftëtar, ideolog, teatr, fotografi, ndeshje futbollit. Është qyteti që i ka lind të gjitha. Është qyteti jon, është Shkodra. Dhe un jam shumë e kënaqur për këtë vepër arti. Lulet e dritës dhe pavilioni i dashurisë janë veprat e artit të krijuara me materiale të mbetura nga procesi i demontimit të municioneve të tepërta.